Spartak ngjela para lajmëron Burgosin dhe shpallje non grata të metës nga shtetet e bashkuarët Amerikës, ja si lëvizjet Amerikanve kanë quar në veprime ekstreme presidentin. Avancimi SPAC, sinjalet për ngritja në byrosë e timit dhe mesajet e vazhdueshme nga Amerikanët duken se kanë bërë me dhimbje koke presidentin. Sheri tek FRD. Ishte momenti shpërthimit të nervozizmit të presidentit pas një sërsulmesh dhe akuzash në media ndaj reformës në drejtësi dhe ndërkombëtarve. Nëse i shojmë me kujdes ngjarjet që pas dekretimit të Ardian Vorani, duke u futur mes 12 kampionëve të luftës antikorrupsion, presidenti u është rikthyer skenarëve të dhunës dhe akuzave. Para këtij vendimi, presidenti kishte rralluar protagonizmin dhe ishte në heshtje, por mesazhi që erdhi nga Shtetet e Bashkuara duket se e ka shqetësuar kreun e shtetit, duke detyruar të këtë shkojë në veprime ekstreme. Dekorimi i Dvoranit duke qartë që ishte një goditje ndaj tij. Elementi tjetër që konfirmon se ka një krisje në raportet me TSHB është se ambasadori amerikane ka disa muaj që nuk ka shkuar në presidencë dhe nuk është takuar me Metën. Javën e parë presidenti Meta pati një takim me ambasadorin e BE-s dhe me atë të OSBE-s për zgjedhjet. Por në takim nuk ishte jurikim. Ndërkohë, kreu i shtetit ka sulmuar shumë fort SPAC dhe reformën në drejtësi, duke sfiduar amerikanët, të cilët kanë kërkuar që të mos bëjnë presion ndaj drejtësisë. Ndërkohë, nëse shohim edhe raportin e dashur për pastrimin e parave, aty përmenden dy persona që kanë pasur lidhje me LSI-n apo me presidentin. Po ashtu javën që shkoi ambasadori amerikan pati një takim me kryemadhin Elbasan, takimi i cili thuhet se nuk ka qenë edhe aq i gëzuar sa e shiti zonja e parë. Të gjitha këto dëshmojnë se presidenti ka hyrë në shënjestrën amerikanëve dhe nëse LSI humbet zgjedhjet ai del jashtë loje. Nëse LSI nuk është në qeveri, Meta vitin që vjen mbetet pa imunitet dhe jashtë politikës, duke u bërë prej lehtë reformës në drejtësi. Arsyetimi dhe shpallja non grata. Ai që ka shkuar më tej është avokat Spartak Ngjela. Ky fundit ka deklaruar se arsyeja pse Meta është larguar është frika e arrestimit. Po ashtu është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato mund ta shpallë non grata. Shqiptarët po presin denoncimin e mëror të Washingtonit për korrupsionin e lartë shtetëror në Shqipëri dhe të atyre që nuk lejojnë të hynë në Amerikë, por pikërisht për këtë shkak. Në këtë kohë të trazuar antikorrupsion, po thellohet marrëzia Meta. Dje ai dha shfaqjen më të shëmtuar kundër vetes. Është i njohur ky sindrom marrëzie shekullor i pushtetarit të lartë që është kapur në korrupsion apo krim dhe që pret ndëshkim e burg. Ky quhet sindromi burgosjes së afërt. Ky sindrom shoqërohet me frikë orientuese që krijon depersonalizim dhe një delir force që i vjen të sëmurit mendor nga frika e burgosjes dhe në marrëzi. Ky individ kërcënon me një forcë që nuk e ka as pak. Ja, ky është Meta që po shfaqet aktualisht, ka thënë Ngjela. Sipas avokatit, sjelljet e presidentit janë për të bërë libra mbi lëvizjet e të korruptuarve. Sipas tij, të tillë individ kanë zhytur në vuajtje shqiptarët. Ka shumë të tillë në histori dhe kjo është arsyeja që Meta tani po flet për qartë, ka frikë dhe kërcënon nën sindrom, por shpejt për të gjitha këto shfaqje marrëzie që ai ka dhënë, do të shkruaj romane, fejtone, pjesë humoristike dhe sigurisht që do të shkruhet edhe një histori e trisht për veprat makabre të korruptuarve të lartë në Shqipërinë e 30 viteve të fundit. Do të shkruhen shumë për vuajtjen shqiptare nga monstra të tilla, sidomos në këta 4 vitet e fundit që pikërisht ata të korruptuar janë të kërcënuar nga antikorrupsioni dhe goditja e krimit organizuar, ka thënë Ngjela.